Në 91 vendimi, Alibeja i dështoi të vulos me kryesin në orët e vona të së shtunës formulën e hyrjes në zgjedhjet lokale të 14 majt. Pas një dite maraton me mbledhjen e kryetarëve të degëve, kandidatëve dhe në fund kryesisë, vendimarrja përfundimtare është shtyrë për në orën 18 të së dielës. Kryesia e Partisë Demokratike ka qenë qartë në kërkesat e saj duke propozuar daljen me kandidat në 90% të bashkive të vendit, përveç 5 degëve ku ka patur dakordsi në bazë si Devol, Divjak apo Has. Por, një grup deputetësh me në krye Gazmend Bardhin vjojnë të ngulmojnë se Partia Demokratike duhet garoj e vetëm në bashkit ku ka mundësi reale, ndërsa në të tjerat t'i hap rrugë kandidatëve të primareve të Berishës. Ky fundit paralelisht mblodhi gjithashtu kryesin në Selim Blu për t'i informuar me shifra se si është ndar lista për këshilltar bashkiak mes ti, Metës dhe alatëve të tjerë të koalicionit. 5.000 demokratë dhe demokratë që kanë aplikuar për të qenë antar të këshillave në si përfaqësues të Partisë Demokratike. Partia e Lirisë ka marrë 240 pozicione, Partia PBDNJ 20 pozicione, PDK-ja 6 pozicione dhe resti i takon Partisë Demokratike. Në pritje të vendimit nga Selia Alibeaj, Berisha i bëri thirrje demokratëve të distancohen nga kandidatët e tij dhe të Bashës. Dy pengje të diskredituara të Edi Rams, Lulzim Bravën dhe Ali Bashën, që të dy, të mbajtur peng nga lidhje krimi nga Edi Rama. Të hënën në mesnat përfundon afati përfundimtar për dorëzimin e listave për kandidatët për kryebashkiak dhe këshilltar pranë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Asnjë prej dy grupeve në Partinë Demokratike nuk e ka dorëzuar, duke ndjekur strategjinë e vjetër për t'i çuar listat në limit kohor.